sekretari amerikan I shtetit Anthony Blinken u tha ligjvënëse se departamenti I shtetit po bërë një analizë të tërheqjes së shteteve të bashkuar nga Afganistani dhe do ndaj përfundimet e saj me kongresin deri në mes të prillit. Kemi punuar për të mbledhur informacionin nevojshëm për të siguruar që nxjerrim mësimet, a zoti Blinken ishte anëtar dëgjimore të një komisioni të senatit. Unë jam I përkushtuar dhe vendosur që të vëmë në dispozicion këtë informacion kongresit dhe ne do të bëjmë gjithë tillë, ne do të bëjmë këtë deri në mes të prillit, ne do të ndajmë përfundime dhe do të gjejmë mekanizmin e duhur për ta bërë këtë brenda 3 javëve të ardhshme, tha ai. Antarët e kongresit kanë kërkuar informacion lidhje me tërheqjen e gushtit 2021 nga Afganistani pas 20 vjetësh të luftës me të shteteve të bashkuara. John Kirby, zëdhënësi I shtëpisë së bardhë për sigurinë kombëtare, u tha gazetarëve se pikat kryesore nga analiza do publikohen dhe do ndajnë me komisionin e jashtëm të dhomës së përfaqësuesve. Republikanët të cilët morën kontrolin e dhomës janar, thonë se nuk kanë pasur kurrë një shpjegim të plotë të operacionit kaotik në të cilin 13 ushtarë amerikanë u vranë në aeroportin e Kabulit. Qindra qytetarë amerikanë dhe mirë afganë që kishin punuar me forcat amerikane ngecën pas në aeroport, ndërsa përpiqeshin të iknin nga talebanët grupi militant islamik që rifitoi kontrollin e Afganistanit.